Gjak, familjes Klokoqi Berisha, mi u falë sot. Nuk të ishë s'mua. Ej, baba. Pra se me vazhdu me ceremoninë e falës namazë gjenazë, pastaj edhe duas, do t'ja kalojmë fjallën shehut i cili ka një fjallën së rrasë. Ura shpresoj më një dhe ma shumë njerëz është ditë e zorshme për se cilin familjar e se cilin njëri që i ka ndjenja njerëzore po një kosisht është një detyrim që nuk kemi që ka me bëhë duhet mi ka përcy, duhet mi ka lu se jeta vazhdan me stvitet e veta që i ka. Sot jemi më lidhë mi përkujtu, më mi varrës dhe të mi përcjel, mi eplëm të mirë në fundit, birit tonë, birit të i veni që e pati të akcirat me shku, që shë pati rastin, si do që tjetë. Na kemi bëhë që mas me familjarët që mu marë një mirë kuptim, ka ona njerëzore për hatër robit e për hatër zotit, kemi ardhë për fundim që nemen zotit, nemen teqes madhe, nemen shremusas, ky gjak, familjes Klokoqi Berisha, mi u falë sot, e mes mi qumagat, e para se mi a faqe nazen, mi a bo halal edhe familjarët e djalit. Kështu që ku jam familjarët e djalit, vish mi ba. Vish mi a bo halal, pa e e abdorin, hadhe his, vish mi a bo halal, me zo. Familjarët Klokoqi Berisha, a jenë diku në afer? Gura, se jenë kafshi. Jenë familjarët e familjes Klokoqi Berisha, jenë familjarët e djallit. Baba e djallit, Isa, nuk këtë djemë një falë. I vajzë, a vjerë i vajzës. Mja bo Allah isë që tashën prezencën e gurave, që kjo punë, mjallon në dorë të Zotit, mjallon që të kujnë, po jo na mu marrë në atë punë. Atur të ishë së mua. Ej, baba. Allah e shpërbleft familjarët e djalit e Zotja u kompenzojë me të mira e ja gojë xhenet, u takoshin xhenet këta. Në emën familjes Klokotit do të folë hoxha aty fjalë, do të vazhdojmë me ceremoninë. Bismillahirrahmanirrahim. Allah e shpërbleft për mos me zgatë shumë se është ceremonia e varrimit. Këtu se në kjo botë është sprovë, kalimtare, gjithçka që vjen është për të mirën tonë, nëse kanë ema duket e keqe. Por bindja në Zotin, mbështetja në Zotin realizohet kur njeri është nxorr, se kur është shlirë është shumë lehtë me fol. Po këtu duhet me kanë edhe bindja e fortë edhe burrnia e fortë për me fol to, në emën e familjes Berisha, të kohë që Allah i shpërblet dhe ja kompenzoj me të mira, inshallah për të mira për gëzim shihem tash më pas.